Kukureci ka përfunduar së ziri. Do të apresim feta-feta dhe do të asmushim. Tani, do fillojmë kukurecin, do e presim. E presim të gjithën. Si e përfundojmë së prerin. Në një tigan kemi vënë yndyrën të nxehtë dhe vendosim rrisit e kukurecit. Bien pak të skuqen. Sa të marrim në faqe, i kthejm edhe nga ana tjetër. Me kukurecin do bëjmë tavë. Për tavën na duhet kukurecin të cilin e zjem i kem dhe një të skuqur të let, miell, piper i zi, udhër dhe vaj ulliri. Do pjekim miellin let sa të ikë ajo aroma e miellit. Pastaj do grim thelpin të udhërës, do i dhim vajin e ullirit, piperin e zi dhe do të shtrojmë komplet kukurecin në tavë dhe shikojmë përsëri. Një tigan kemi edhe vajin e ullirit e kemi vënë të nxehet. Edhim 2 lug miell. E përzijem masën derisa të zverdhet, të marrë ngjyrën e artë. Si është zverdhur mielli, edhim edhe 2 thelpi udhër, të cilat i kemi grirë më parë. I lejmë të kau gjisën pak deri sa të lëshojnë aromën e tyre. I edhim edhe pak ujë. Masa zjen, i edhim piper të zi. I edhim edhe pak kripë. E përzijem, e fikim dhe e shtrojmë ketava me kukurec. Kemi marrë një tepsi dhe i reshtojmë të gjitha pjesët e kukurecit. E edhim të gjithë lengun për sipër. E fusim në furë, e lem të piqet për rreth në një orë. Pa me kukurec ka përfunduar së pjekuri, e lem të ftojt pak dhe mi servirur tavën me kukurec një pjatë, ju bëftë mirë.